Me gjithë masat e shtuara të sektorit të qarkullimit rrugor, me kontrole në rrugë, në fundjavë, trafiku shtohet së tepërmi në Durrës. Si pasojë shtimit të mjeteve që qarkullojnë në rrugë dhe intensitetit të lëvizjeve të këmbësorve, disa prej akseve kryesore të qytetit janë shumë të ngarkuara. I stacioni trenit, sheshi pranë Vera, kryqëzimi pranë spitalit, janë këto disa nga akset ku qarkullimi rrugor është mjaft i dendur. Kjo nuk vjen vetëm për shkak të mbikarkesës me mjete. Problem është fakti se Durrësi ka mungesë të vendeve të parkimit. Në mungesë të parkimeve të dedikuara, anët e rrugës sihen nga makinat. E si të mos mjaftonte kjo, problematike është situata edhe me rrugët e ngushta në qytet. E ndërsa Durrësi, qendra e dytë më e rëndësishme në vend pas Tiranës zyrtare, po zhvillohet ndjeshëm, infrastruktura rrugore lë shumë për të dëshiruar.